brendshëm se nuk ka zot tjetër pos Allahu xhaleshanu që meriton të adhurohet. Dija, njohja rreth fjalës la ilaha illallah, njohja rreth imanit, leximi, dituria, njohja me këtë iman edhe me tauhid është obligim i çdo njerit prej nesh, nuk mjafton vetëm shqiptimi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nuk I kam kriju xhinët edhe njerëzit pas të më adhurojnë, të më bëjnë ibadet të vazhdueshëm. Ibadet edhe me sejdë, po edhe me punë, edhe me lexim, edhe me studim, më shkurt 24 orëshin tonë. I tëri do të jetë në gjendje me e bërë ibadet, nëse vërtet I tëri bëhet për hir të tij e të askujt tjetër. Nuk ndodh thot një rob I Allahut me taku Zotin xhaleshanuhu me këto duke I thonë këto dy maksima, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nuk ndodh me taku Zotin xhaleshanuhu duke mos pas kurfar dyshimi në këto, thot pos se do të hinë në xhennet. Alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alif lam mim, allogarisin njerëzit të deklarojnë e të thojnë se kemi besu, se la ilaha illallah, e mos të sprovohen. Nuk ka mundësi, do të të njeri që jeton një jetë mesatare, e I cili e ka deklaru maksimen la ilaha illallah, e mos me u sprovu në jetë. E sprovat e dim se janë me një fjallë të ndryshme në jetë. Varet me një fjallë në kuhën që jeton njeriu, varet thot në vendin ku jeton, varet thot me profesionin me të cilin është I ballafaqun, e kështu me radhë e që sprova prej sprovës dallon. Por nuk ka njeri që nuk sprovohet, nuk ka njeri që nuk do t'i vëhet në kanar, në peshoj, maksima e tij, deklarata e tij, la ilaha illallah. Kjo kam ju vu në peshoj, se cilit prej nesh, ne për ditin a duke e po, në profesionet tona, në punët tona, në atu ku bojemi, në familje tona s'pari e pa dal fare për shtëpive tona, e por sa dalim, mos flasim, se cilit po na vëhet në peshoj, la ilaha illallah, se sa po jemi në gjendje ne me jetu, me bashkjetu me këtë maksim, me qenë të sinqert në aspektin e maksimës la ilaha illallah, me qenë të sinqert edhe në dëshmi, po edhe në atë që e veprojmë pas dëshmis la ilaha illallah. E vepra tona është më së vështiri që vërtet ne me synu kënaqësinë e Allahut xhaleshanu nga çdo gjë që punojmë. E kjo është me një fjalë sprovimi më I madh, më I rënd që ne mos me bërë në jetën tonë asgjë pos për hir të Allahut xhaleshanu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Vërtet veprat tona bëhen do shpërblen si pas njetit, jo si pas madhësisë të tyre, jo si pas asaj që e vlerësoj njerëzit. Njerëzit ka mundësi nga njëherë do një vepër caktune, mja vlerësu dikujt pa mos. Por ajo tek Allahu xhaleshanu mos me pas kur far vlere, nëse ajo është bërë për sy e faqe, nuk o bërë për hir të Allahu xhaleshanu. Pa dashuri ndaj fjalës la ilaha illallah, pa dashuri ndaj Allahu xhaleshanu, pejgamberit al-Islam, besimtarëve në përgjithësi, pa e dashur me një fjalë këtë din, nuk ka mundësi njeriu me qenë në përputhje me fjalën la ilaha illallah. Pra e dashurisë është ajo që vërtet I mund të gjitha. Nëse ne jemi të sinqert në dashurinë ndaj Allahu xhaleshanu, atëherë nuk do ta lejojmë veten me e hidhru të dashurin tonë. Ai që e don dikën nuk e hidhron. Ai që e don dikën I përgjigjet atij. Ai që e don dikën është ai që me një fjalë ja plotson kërkesat e tij. Prandaj ne e dim do thotë se ai që na ka kriju na don më shumë se sa që ne e dojmë, por ne duhet me dashur atë më shumë se që dojmë çka do tjetër në këtë jetë. Nëse këto I plotësojmë, me një mënyrë mund të themi se e kemi plotësuar maksimen la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.